Vrasja brutale e gazetarit në konsulatën Saudite në Stambol ka mbërthyër interesin e botës prej 7 javësh, të martën pritej që administratat të mbrinte në një konkluzion, mbi fajtorët dhe ideatorët, si dhe ndikimin e këti akti në mardonjet mes dy vendeve. Presidenti Trump e bërit qartë se nuk ka ndryshuar qëndrim dhe Arabi Saudite, Me gjithë se se princi Bin Salman mund ke qënë në djenit operacionit për vrasin e ka shokit dhe për zhdukjen e trupit të gazetarit. Simple... Për mua është një ekuacion shumë i Unë dua ta bëj përsri Amerikën të madhe, America, për mua në plan të parë është Amerika, duke përmendur marveshjen për të shqitur riadit armë, si dhe naftën saudite, presidenti tha se nuk ka në plan të shkatroj ekonominë globale dhe dhe dë dëmtoj shanset e punësimit për Amerikanët duke nërmar masat pa palojikshme ndaj Arabi Saudite. Sekretari i Shtetit Mike Pompeo i bëri hon qendrimit të presidentit dhe nuk ju përhijë direkt pyetjes për se si bën dallim mes rolit të Arabisë Saudite dhe rolit të princit Bin Salman në këtë vrasje. So, it's a mean, nasty world, Bota ka gjëra të shëmtuara, mizore, sidomos Lindja e Mesme, por luhet me interesat rëndësishme të Amerikës, me faktor për sigurinë e amerikanëve. Deklaratat e administratës pasojnë raportet se CIA ka konfirmuar me besu e shmëri të lartë se princi Bin Salman ka dhënë urdhër për vrasjen e ka shokit e cila u krye nga njërës të rethit të titë ngusht. Analistë të politikës jashme e kritikuan ashë për reagimin e presidentit. Me një deklaratë të vetme, presidenti Amerikan ka minuar komunitetin Amerikan të zbulimit nga njëra anë dhe ka ngritur kredibilitetin në një regjimi që është bëre qartë se ka ekzekutuar me një akt të paramenduar një individ me banim përhershëm në shtetet e bashkuara, një njërit moralshëm, një korrespondent të Washington Postit dhe për të qenë krejt transparent një mik timin i cili pritej të bashkëpunon me qendrën Wilson si gazetar Arab. Analisti David Miller thot se kjo mbështetje për princin e kurorës pas vrasjes brutale të gazetarit bie ndesh me vlerat dhe interesat amerikane dhe krijon narrativin e gabuar ndërkohë që princi Bin Salman pritet të bëhet mbreti i Arabisë dhe mund të sundojë edhe për 50 vjet. Kritika u shprehën edhe përmes medias sociale. Senatori Tim Kaine postoi një koment në Twitter. Ligjvënës nga të dyja partit janë zotuar për masa më të forta kunder Arabi Saudite, kur të rikëthejë në Washington, pas festës së falenderimeve.